studio. Në këtë pjesë të dytë do të flasim për një destinacion të jashtëzakonshëm shqiptar, një nga më të bukurit, duhet thënë. Besoj e keni dëgjuar, mund keni parë dhe video pamje të ndryshme në rrjetet sociale që janë bërë virale, bëhet fjala për shtegun e ngjyrave në Kukës. Është vërtet një destinacion i jashtëzakonshëm për cilin ne do të flasim sot në studio. Un kam të ftuar, ai është një influencer në fakt, po duket sigurisht e lidhur tashmë edhe impenjimi i tij si influencer, si promovues si vendeve të bukura të Shqipërisë me shtegun e ngjyrave, sepse e ka promovuar me videot e veta aq bukur sa duket sikur jeta e tij tashmë është lidhur me shtegun e ngjyrave. Në çfarë formë, si qyshe tek ne do ta tregojmë në momentin që do të kemi intervistën me të. Unë e prezantoj me një herë Afrim Tahiraj. Mirë se erdhe Afrim, faleminderit që je këtu. Afrimi ka realizuar disa video, më e fundit ka qenë ajo me kuaj që vraponi në shtegun e ngjyrave dhe ishte një pamje spektakolare. Çdo regjisor hollywoodian do ta ndronte një plan të tillë për ta pasur në filmat e vet. Ndërkohë që ne kemi origjinale afër Kukësit, është ky shteg i ngjyrave i cili duket se prej disa vitesh tashmë pret me qindra e qindra vizitorë në periudhën e fillimit të verës, apo jo Afrim? Kjo është periudha kur vizitohet shtegu i ngjyrave. Periudha e qershorit deri në mes të korrikut, që është periudha ideale për të vizituar. Aha. Që ka dhe atë shpërthimin e luleve dhe atë ngjyrën e barit karakteristike të freskët. Që është e gjelbra, gjitha e gjelbër, se më pas ndryshon ngjyra e barit, të digjet nga dielli ndoshta ndryshon. Është më pak interesante, po nuk do të harrojmë që edhe vendet e tjera në moment, domthonë edhe Zvicra që ne shohim shpesh herë, është një moment i vogël ai që ka atë jeshilën karakteristike që shohim nëpër foto dhe video. E vërtet. Edhe ky vend e ka në periudhën e qershorit. Kjo është periudha më e mirë për të vizituar shtegun e ngjyrave. Unë dua të sjell video, disa video të ndryshme që janë realizuar pikërisht nga Afrimi në lidhje me shtegun e ngjyrave dhe më pas dua të më trofesh historinë si u lidhe ti me shtegun e ngjyrave dhe çfarë ke bërë ti për shtegun e ngjyrave sepse e ke kthyer në një destinacion të jashtëzakonshëm fal promovimit edhe videove aq të bukura që ke realizuar. Le të shohim këto video. Afrim, a? Dashë pa dashë jam i lidhur shpirtërisht. Dhe përgjithmonë me shtegun, unë faktikisht kam lindur në atë zonë. Nga vendi ku unë kam lindur, shtegu është jo më larg se 3 orë në këmbë. Kështu që fillohet edhe nga vendi im i lindjes, pra është një nga pikat e nisjes, fshati Topojan, ku unë kam lindur. Dhe gjithmonë jam rritur me ato legjendat që na tregonte gjyshi që aty është parajs. Të shkosh atje në qershor, lulet kanë shpërthyer. Edhe gjithmonë doon kam dashur që ta promovoj si vend të tjerët. Hera parë që kam ikur kam pasur shumë vështirë që të gjej foto materiale që të mbushja mendin e njerëzve për ta vizituar. Dija që është shumë i bukur, e kisha parasysh, e kisha vizituar me familjen, por kisha shumë vështirë për t'i bindur, për t'i thënë që është një vend shumë i bukur, ta shikojmë, ta vizitojmë. Edhe nuk kisha foto. Kemi ikur, jemi marrëtur pastaj. Pjesa tjetër është histori, doon është ka nisur rreth 3 vite përpara, kemi qenë një grup miq. Dhe jemi marrëtur, mund të kemi ne 2 orë, nuk kemi lëviz nga vendi, vetëm jemi shtrirë, nuk donim të ikim fare. Vetëm duke parë peizazhin e mrekullueshëm.
është një destinacion pa diskutim nga më të veçantët, nga më të rallët dhe më interesantët, sepse duket se është rritur numri i vizitorëve në mënyrë të pabesueshme, nga viti në vit, këto 3 vite, njëherë ka qenë intensiv. Mund të them që janë rreth 200 persona që vizitojnë vetëm të dieleve, edhe më shumë, mund të shkojë në 300 numri, janë nga Shqipëria, nga Kosova, por kam vënë re që janë edhe shumë të huaj që më pyesin, sidomos në faqen time në Instagram, se si mund ta vizitojmë. Kam parë videot virale që janë të kuajve dhe është interesant se ka një kërkesë shumë madhe për kuajt. Dhe gjithë më pyesin çfarë kuajsh janë, janë të egër apo të butë. E në fakt çfarë kuajsh janë? Janë kuaj gjysmë të egër. Gjysmë të egër. Banorët i lënë në fillim të muajit mars, në momentin që shkrim bora, sepse kali nuk mund të mbijetojë në borë, i lënë si tufa kuajsh të lirë, i lënë nga marsi deri në muajin nëntor. Pra, i lënë të lirë të shëtisin. I lënë të lirë shumë në bjeshk dhe jetojnë në bjeshk. Jetojnë në bjeshk të lirë. Të lirë. Jetojnë. Vetëm momentin që mund t'i duhet njëri nga banorët, mund të shkojë t'i marrë, të kryej nevojat e tij për një transport, për një transport ose vogël dhe lë. Po, për të lëvizur. Don ikë e njerëzve emigracioni ka sjellë atë që i kanë lënë këta kuaj të lirë. Është karakteristike faktikisht se kjo ndodh ka edhe vende të tjera kanë parë tropoj që i lënë në këtë formë, por në Kukës është e përhapur në masë. Gjën mund të jetë 200 kuaj që rrinë të lirë në bjeshk. Fantastike. Kur e ke parë ti për herë të parë këtë skenën e kuajve, kur ka e mban mend si moment kur e ke parë për herë të parë këtë skenë? Në fakt ti vet si skenë është postuar nga një djalë tjetër përpara, por unë nuk e kam pas shansin që t'i shoh. Domethënë un kam ikë 2 vjet për t'i gjetë kuajt. Vërtet, a? Po, sepse edhe nuk kisha një urit, se tani kam edhe shumë njohje me banorët e zonës dhe në momentin që dua i gjej, i pyes ku janë ose ju them që të më sjellin aty ku jam unë ose shkoj i gjej vet ku janë. Sepse kanë edhe ato mënyrat e veta se si orientojnë edhe i nxjerrin nëpër bjeshk. Zakonisht janë të lirë dhe nuk i diet asnjëherë, domethënë është shumë vështirë të gjesh vendin eksakt ku janë. Pra duhet dalësh, kërkosh në bjeshk një ditë të tërë që ti gjesh edhe edhe që të kesh mundësi të shohësh atë spektakl që ata ofrojnë. Është bekim, ti shohësh është bekim rreth. Është pamje rrallë që nuk ndosht vesh në jetë të shohësh një pamje të tillë fantastike. Pra domethënë dikush që vjen tani në shtegun e ngjyrave për ta vizituar dhe ndoshta është në shkafatin e madh të shoqërinë tënde, ekziston mundësia për t'i parë. I marr, domethënë, nëse në momentin që ikit të shtegu, ju them banorëve që të paktën 20 kuajt më nxjerrin përpara, domethënë, se ata kanë mënyrë dhe vetë si orientojnë marrin pelën që është që i tërheq gjithë vegjël e vetë mund të ketë shumë të vegjël, ajo edhe duke marr pelën arrin që ta orientojnë gjithë tufën edhe gjithë ndjekin atë dhe mund t'i çojnë në vendin që duan. Por i bindën vetëm një person, i bindën vetëm Zotit vet. Bukur. Janë shumë të janë shumë e vërtetë ju afrohesh realisht. Kështu që ata janë vetëm për të parë nga larg. Dhe sugjeroj të qëndrohet të larg apo jo. Por mund t'i largosh. Sepse të rëmbën. E qartë, e qartë. Ndërkohë flasim pak për peizazhin, nëse na mahniti kjo ky rrugtimi edhe vrapi i kuajve në këto video, në fakt që thash edhe një ishte spektakolar i jashtëzakonshëm. Peizazhi duket si pa limit. S'ka kufi, kur jenë atë zonë? Në momentin, unë niset nga fshati Novosej dhe është një pamje normale, le të themë një fshati shqiptar dhe gjithë njerëzit që çuditen çfarë si nga në i vonë. Po shkojmë, po. Po shkojmë, duket shumë normale çdo gjë, domun. Edhe pastaj ndodh gjithë rotacioni ndodh në majën e Kallabagut. Është hapësirë pafund e gjelbër. Me sa kam parë dhe u lumtuar mund dhe që janë plajat më të mëdha në Europë. Nuk kam arritur që të gjej plaja më të mëdha dhe shumë studime thonë që këto janë plajat më të mëdha në Europë, përfshin gjithë vargmalet e sharrit, pra zona kufi midis Maqedonisë, Kosovës dhe Shqipërisë, dhe horizonti është i pafund. Është diçka jeshile e pafund që nuk mbaron. Duhet parë që ta kuptojmë, ë? Duhet parë që ta kuptojmë. Më thuaj diçka, ti vetë pra ke origjinën, pra ke lindur atje, po ti jeton në Tiranë praktikisht, se ke ardhur herët këtej. Kur ke ardhur në Tiranë? Edhe pse shumica e njerëzve mendojnë që që jam atje, jeton atje, po. Shohim që postoj shumë shpesh për shtetin, pyesin akoma atje, jo. Jam në Tiranë, vazhdoj me rutinën time. Ti je kthyer në një influencer për shtekut të ngjyrave apo ishe influencer dhe më pas gjete atë? Më vjen shumë keq, do mbahem mend shumë për shtekun e ngjyrave, sepse përpara shtekut kam vizituar praktikisht gjithë Shqipërinë. Gjithë Shqipërinë. Dhe shteku i ngjyrave të dalloi nga gjithçka tjetër dhe nga gjithë të tjerët. Në fakt gjithmonë në shtëpi kthehemi në fund. Dhe Kuksi ka qenë i fundit vend që kanë promovuar dhe shtegu ka qenë si thosh një detyrim nga ana ime, domthonë për origjinën time dhe për të bërë diçka për Kuksin, sepse është jashtë shumë veçuar në turizëm.
I ka bukuritikat i arzakonshme ajo zonë, Kukse, kështu që shumë mirë që promovojnë edhe të gjithë mundësia edhe për të prekur, le themi, për të bërë të arritshme për turistët, për vizitorët, për gjithë ata që duan të shohin. Po ja, me njerëz të pasionuar si puna jote, gjendet gjithmonë mënyra edhe rruga, edhe pse për shembull për në shtekun e ngjyrave nuk është se ka një rrugë apo jo, që të çon atje. Pa pasur një guid, ti nuk e gjen dot rrugën vet, është kështu? Jo, nuk e gjen dot. Domthon mund të orientohesh me rrjetet digitale që sot ekzistojnë, dhe vetëm mund të orientohen, po rekomandoj gjithmonë marrjen e një guide. E një guide. Pse quhet shtegu i ngjyrave? Faktikisht shtegu i ngjyrave ja kemi vënë në emër ne që kemi vizituar të parë, domun një nga ata. Vërtet? Dhe e quaj fillimisht rëndom kalimi shishtave të çaj, që nuk kërse të rishte shumë veshin dhe në Shaka e Sipër, domun ka qenë edhe një projekt gjerman aty në atë zonë, edhe gjithë shtegu ka qenë pjesë e Heiskardusit. Dhe në Shaka e Sipër ata më ishte mirë u them, okay, gjejmë një emër më interesant. Nuk duhet ta quajmë shtave të çaj, nuk është kalimi i zakonshëm, do të quajmë shtegu i ngjyrave. Për shkak luleve, se Skardusi që është sharri, është zonë, është pjesa jugore e sharrit, shtegu, në latinisht Skardus do thotë plot me ngjyra, colorful. Dhe thash, okay, bëjmë një skup edhe t'ia vëmë shtegu i ngjyrave, ndoshta do mbahet mend si shtegu i ngjyrave dhe do njihet më atë. Nisi si Shaka dhe pastaj u njoh nga gjithë që pyesin pse quhet shtegu i ngjyrave, nga e ka marrë emrin dhe ne që ja sqaronim që ka nga lulët, nga lulët shumë bukur. Se ka shumë lule, ngjyra ngjyra. Shumë ngjyra lulesh, jam në periudhën fillojnë që në maj mbas borës, që del progusi i parë, edhe vazhdojnë gjithë periudhën pastaj deri në fund korrikut. Fantastike. Pra kjo është periudha më e mirë tani për të vizituar. Kështu që ato këto dy muaj, maj, qershori janë muajt më të mirë për të programuar, ndërkohë kush e kapi këtë vit e kapi shtegun e ngjyrave duhet presi një vit tjetër për të bërë turin. Fatikisht këtë vit nuk na ka mbajtur shumë kohë, ka qenë pak problem sepse ajo zonë që deri shumë vetëtima dhe kemi pas vështirë organizimin e këtij. Vërtet ë? Po, po, është duke qenë se është një shteg edhe një destinacion që zgjat vetëm pak, vetëm një muaj e gjysmë. Është fatkeqësi që nuk ka shumë të huaj që vizitojnë, sepse janë ata të vetëm që mund ta vizitojnë çdo ditë javës, edhe ndoshta duhet të sjellin disa të mira materiale banorëve, domethënë të ardhurë ekstra. Por është duhet thënë që është një vend që ka pak probleme me infrastrukturën, po punohet, domethënë që nga dita e parë që ne kemi promovuar me mënyrën tonë, me aq mundësi sa kemi padur, ka padur rritje të kërkesave në mënyrë të jashtëzakonshme, por nuk është kjo rritje kërkesash nuk ka në rritje investimesh nga banorët. Dhe kjo është një diçka që duhet ta zgjidhë në autoritetet, faktikisht nuk mund ta zgjidhë. Është qartë, është qartë. Po, ne fakti që tani po kuptohet që interesi është rritur shumë për shtegun e ngjyrave, besoj që duhet të shërbejë një sinjal i mirë, si sinjal i mirë për të kuptuar që një tjetër destinacion sapo i shtuar gjithë hartës destinacioneve të bukura për të vizituar në Shqipëri. Kjo është diçka ekstra në Shqipëri, domthon kemi Alpet, qytana të pamjen dramatike, karakteristike, maja të pisur. Kjo është diçka ekstra që i shtohet gjithë atij repertorit që ne kemi në turizëm. Fantastike. Për të ardhur për të parë shtegun e ngjyrave, si funksionon? Domethën, nëse nisesh nga Tirana, bëhet brenda ditës apo duhet të flesh në Kukës një natë? Si organizohet? Zakonisht është pak e lodhshme, por ne e bëjmë ditore, duke parë që edhe njerëzit kanë shumë angazhime dhe zakonisht dy ditoret nuk është se kanë shumë kërkesa për shkak se njerëzit kanë angazhuar. Dhe nëse është ditore, ti në çfarë ore nisesh dhe kur i bie të kthesh? Nisem rreth 6:00 dhe kthehemi në orën 11 darkës. Në 11 të darkës. Është rreth 7 orë eci, pastaj pjesa tjetër është me makinë. Pra, do me thënë, shkojt me makinë diku në Kukës, kur zona, në fshat, pra, ku shkojt me makinë, dhe më pas ecet në këmbë. Sa ecet në këmbë? Është rreth 600 metra në gjitje, e përkëtyrë në kilometra është rreth 5 kilometra, por është e letë. 5 kilometra në gjitje? Në gjitje. Dhe zbritje është diku ke 10 kilometra, nga Maja Kallabagut, por që nuk është se kemi pas problema asnjëherë, nuk është tek shumë i lehtë realisht. Dhe gjithë njerëzit e gjen. E shijojnë ndoshta duke parë natyrën, peizazhin. Në momentin që arrin në majë dhe shajtë pamje, asnjë nuk kanë kohë pastaj që u lodha dhe fantastike. Me vete besoj duhet të marrë diçka për të konsumuar, për të ngrënë, ujë për të pirë. Marrin gjithmonë fruta të thata, çokoladë, gjëra që nuk rëndojnë. Japin edhe energji dhe nuk rëndojnë shumë. Domthon të përshtatshme për ecje dhe pastaj kur zbresin fshat, normalisht konsumojnë flin. Asi, kur zbritet në fshat, i gjen ushqimin aty, kështu që... Është një bujtin atje që pret, ka 4 vite që pret turist. A, shumë bukur. E ka rritur investimin, po investon nga dalë nga dalë. Shumë mirë. Po ujë me vete duhet marrë, apo ka burim me rrugës? Ujë duhet marrë. Duhet marrë. Në zbritet ka burim, por rekomandohet që mund të marrë ujë me vete. Këtë vit kam përshtypjen që vëmë për të bërë plane për shtegun e ngjyrave, se me sa e kuptova është fulli bukt, është i rezervuar e gjithi, apo jo? Këtë vit ka kërkesa të tjerë zakonshme, por unë në përgjithësi zhvillohet nga agjensi, unë nuk kam një agjensi, unë
përgjithsi bëj njoftime në Instagramin tim, në faqen tim personale dhe i ftoj miqtë e mi të mbashkohen. Nuk është se marr shumë persona, nuk e kam ato dëshirën që të kem 60 persona me vetëm. Mjaftoj 20 edhe të kënaqen, ta shijojnë. Që mos kthehet në i pazar, le të themi. Super. Po vitin tjetër, urojmë që dhe koha të jetë mirë, që të jenë 2 muaj të plot, le të themi, për të shfrytzuar në majin qershor edhe me siguri për ta planifikuar për shumë ata që na ndjekin. Shumë për ta shijuar shtegun. Çfarë bën ti pasaj në pjesën tjetër të vitit? Të 2 muaj fokusohesh te shtegu i ngjyrave. 2 muaj fokusohem aty, nuk kam çfarë, nuk kam nga iki. Sepse të gjithë më duan për shtegun dhe gjithmonë mundon. Shtegu, kur ikit e shtegu, shofë edhe gjëndin e barit, ka qelur lullet. Iki për para se të qojnë njerëzit, shofë njerë gjëndin, ashtë gati për të pritur njerëz. Pas ne bëllë emërimet që është gati, mund të vizitohet. Se ka dhe i edhe pjesë në vetë, se dikur qelë barim, lullet me vones, dikur më shpejt, më parësit borës edhe të kushtëve klima dhe rikës. Se që nga ditë shumë shi, nuk i ka favorizuar shumë qelin e lulleve, se s'ka pasur shumë djelë, pas shiut. Por pjesën tjetër vizitë në Shqipëri. Po të kërkojnë me siguri për një rezervim për shtegun e ngjyrave. I bie telefoni gjithkohës. Në fakt është i bukur shtegu i ngjyrave edhë duhet planifikuar, ë, një herë duhet bërë ses bën, për gjithë telespektuesit të them këtë. Duhet ta shoh të paktën një herë. Mua unë nuk e di, po këto pamjet mua nuk më ndodhin asnjëherë. Janë të mahnitshme. Çdo herë që shkoj, çdo herë më pëlqen. E vërtet. Është vend që nuk të mërzit, kështu që çdo shqiptar duhet ta bëjë të paktën një herë në jetë. E vërtet. Jam e sigurt që shumë do ta planifikojnë dhe shtegun e ngjyrave dhe ata që se njohin ende, po besoj pak janë ata që se kanë dëgjuar tashmë shtegun e ngjyrave, po janë shumë ata që se kanë shkelur dhe nuk e njohin, nuk e kanë parë si vend. Besoj që do të shtohen shumë edhe turistët, vizitorët për shtegun e ngjyrave. Ti me videot e tua virale i ke bërë një publicitet jashtëzakonshëm atij vendi, sepse ke realizuar video shumë të bukura. Dhe ndërkohë videot janë bërë virale edhe për tek ufive të Shqipërisë. Kështu që me siguri edhe shumë vizitor, shumë turist vin edhe për të parë pikërisht ato pamje spektakolare të shtegut të ngjyrave. Jam habitur në një mikesha ime në një panajir në Itali për turizmin, thoshte që ka shumë kërkesa për Shqipërinë këtë vit, dhe Shqipëria është nga vendet më të kërkuara dhe veçanërisht një vend me kuaj të egër në veri të Shqipërisë. Pikërisht te ujë ngjyrave. Me sa duket ka qenë reklama e dur. Me siguri, një tjetër destinacion që i shtohet. I shtohet hartës. Absolutisht. Një vend i mrekullueshëm, i jashtëzakonshëm, edhe sa mirë që Shqipëria ka vende të tilla për të ofruar për vetë shqiptarë që kanë mundësi të vizitojnë, të shijojnë, po edhe për turistët të cilët vinë të vizitojnë Shqipërinë. Të falenderoj shumë Afrim që ishe me ne sot, edhe të urosh shumë suksese në punën tënde. Edhe të kesh sa më shumë punë dhe ke, kjo nuk diskutohet, por që t'ja dalësh mbati përballosh të gjithë, sepse gjithë ato kërkesa fluksi është i madh. Ndoshta duhet mendosh edhe krimin e një agjencie në të ardhmen. Është diçka që e bëj thjesht për pasion dhe unë në momentin që është promovuar si destinacion, unë e kam arritur qëllimin, ndonjëherë vjen që të shkputem nga shtegu, por nuk shkputem dot. Nuk shkputem. Po, 2 muaj, 2 muaj në vit janë me shtegun, pastaj pjesa tjetër. Po ka një problem që ato 2 muaj është e bukur e gjithë Shqipërisë, është momenti që çelin lule kudo, por jam i fokusuar aty, nuk kam çfarë. Po shtegu është unik në llojin e vet. Duke sikur se kam mbaruar ndonjëherë misionin, them okay, do vazhdoj promovimin, nuk ka fund, nuk ka. Sa bukur. Nuk të pyeta me çfarë je marr më herët, përpara se të merreshe me promovime, me video në media sociale. Edhe, domethënë, cila ka qenë ndra jote më herët për të bërë në jetë, dhe ndërkohë tani e gjen veten si një influencer dhe ndoshta me një agjenci udhimesh më vonë në të ardhmen. Në fakt mund të ketë rreth 5 vite që kam filluar që të eksploroj Shqipërinë. Thashë do mbahem mend shumë për shtegun, po përpara shtegut praktikisht kam vizituar dhe kam reklamuar gjithë Shqipërinë në mënyrën time. Zakonisht reklamim nëpërmjet aparatit fotografik, ajo është arma që unë kam përdorur pa fjalë dhe pa video fillim. Një foto vlen sa 1000 fjalë. Po, dhe ajo është mënyra se si unë kam filluar, duke eksploruar. Pastaj në momentin që nis eksperimentet, duke sigurisht eksperimenti nuk ka fund dhe është e pabesueshme se sa e madhe është Shqipëria, sa e bukur. Një vend aq i vogël, më shumë bukurie. Mu më janë dashur edhe 2-3 vjet për të vizituar gjithë Shqipërinë. Duket si një vend i vogël, por realisht është një parajsë që ndaj edhe numri i vizitorëve tuaj është tuaj shumë djeshëm. Është tuaj, është e vërtet. Unë të uroj shumë suksese në punën tënde. Edhe faleminderit që ishte sot këtu që na fole më shumë për shtegun e ngjyrave. Kemi kuriozitet shumë të madh për ta parë. Unë ndoshta këtë verë me patjetër a gjej një mundësi, me si po pres vit ta vizitoj shtegun e ngjyrave. Faleminderit shumë që ishe këtu me ne. Faleminderit. Kemi publicitet, kemi pas pak.